Jemi rikthyer në studio, po nga studio jemi drejt për së drejti me Zvicrën, në këtë lidhje me Skype, epidemiologun Taulant Muka. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, kënaqësi të jemi bashkë dhe gëzuar vit në ri. Gëzuar për shumë vjet Taulant, paske heq pemën gjitha, nuk paske lënë gjë. Paske fshi gjitha shenjat. Ne kemi hall të madh. Halli ynë ka të bëjë me besimin. Një pjesë e shqiptarëve nuk besojnë te qeveria, një pjesë tjetër që besojnë prap janë pak skeptik, sepse ne nuk kemi një marrëveshje të qeverisë me një nga kompanitë e prodhimit të vaksinave, nuk flas vetëm për Pfizer, flas për Moderna, flas për AstraZeneca. Ose me gjas e kemi, por qeveria nuk e ka deklaruar sepse do që ta shfrytëzojë dhe kështu me radhë. Kjo ka pak rëndësi për le të bëjnë çdo duan, e rëndësishme është që të shpëtojnë njerëzit. Pastaj se si e shfrytëzojnë është tjetër histori. Për këtë nuk kam asnjë farë xhelozie. Por kryeministri dhe dje ka vizituar stadiumin Qemal Stafa. Air Albania. Po, okay, ne ashtu do ta njohim. E njohim. Dhe vaksinimi do të bëhet në stadium. A ka ndonjë vend tjetër që ka bërë vaksinimin në stadium? Në palat sporti, në shesh, tek selia Partisë Socialiste, pra në i vënd simbolik. Keli, nuk është e parë që mosbesimin në qeverinë shqiptare është kaq e ulët dhe nuk ka bidhe me gjithë keq menaxhimin e situatës COVID. Dhe nga ana tjetër, bërja e vaksinës në stadium është një tjetër hap që tregon që nuk ka një koordinim të mirë të menaxhimit situatës COVID. Shqipëria ka qendra spitalore në të gjitha qytetet kryesore të vendit. Vaksinat njësoj sikur se janë aplikuar më parë, duhet bën në këto qendra spitalore. Instituti Shëndetësi Publik ka, domthonë ka infrastrukturën e vet të bërjes së vaksinave dhe stadiumi ndoshta është thjesht një hapësirë për një imazh tjetër sa më të bukur për dalë në televizion, në televizor, por s'ka të bëjë as pak me menaxhimin e situatës COVID në mendimin tim. Tani ne përpara se të lidheshim me ty, u lidhëm me doktor Trocin nga Milano. Ai është vaksinuar dje, sepse është mjek i vijës parë dhe i takon, është në radhën e parë të vaksinimit. Dhe ai na tha, domethënë, dhe është normale kjo, besoj se edhe ti e di, që 20 minuta mbasi të bëhet vaksinimi, i vaksinuari duhet të qëndrojë në ambientet e aty ku e kryen vaksinën që për rast të një alergjie të marrë asistencën mjekësore. Tani i bie që këto 20 minuta ne të qëndrojmë stadium. Për shembull, bëndi vaksinën dhe ty do të thotë ti do shkosh te 10-ja. Domethënë aty ku janë këta të ose mirë me kenë shqiptar. Ke parasysh? Ndërsa këtyre të tjerëve do i çojë te cepi i Laprakës, kam pasnej tifozët e Partizanit, që është në te 20 janë Kraudjath. Atë të tjerë do shkojnë tek cepi i Tiranës, kanë ne tifozët e Tiranës, te 20 janë Kraumajt. Dhe do i ndajmë këto 20 minuta kështu, domethënë mbas të ka këta të Dinamos që janë tifoz të skuadrës Kalecave, do rinte portativja. Se do janë totalisht absurde, domethënë ky lajm, unë faktikisht nuk e dija lajmin, po është absurde, më hapit jashtë unë shumë, nuk e kuptoj ku mund të shkojë absurditeti në Shqipëri. Sigurisht ka qendra spitalore, duhet të bërë një qendra spitalore, ka qendra shëndetësore Shqipëria, le t'i organizoj, kryeministri thotë që ne kemi qendra spitalore dhe shëndetësore që falë investimit të qeverisë në vitet e fundit, kanë arritur standardet europiane, nuk ka nevojë pse të shkojnë në stadium, ndoshta kanë një PPP në stadium të mëtejshëm për ambientin më qëra, sigurisht që kjo nuk i intereson shqiptarëve. Duhet kuptuar që disa vaksina, sidomos nëse marrin vaksinën e Modernës apo të Pfizerit, kërkojnë edhe disa kushte optimale të mbajtjes dhe ruajtjes së vaksinave, që nuk besoj që stadiumi i përfshin këto parametra. Nga ana tjetër, infrastruktura ndoshta për vaksinën e AstraZeneca-s ekziston në Shqipëri, pasi duhen kërkojnë frigorifer normal, dhe në këto kushte, them, është një tjetër pjesë ndoshta e propagandës së shpifur që bëhet në të tilla situata, që në mendimin tim është e papranueshme. Tani, ne jemi detyruar, sepse nuk kemi lajm, jemi detyruar të veprojmë në bazë një deduksioni. E thash, nuk ka një marrëveshje të deklaruar të qeverisë shqiptare me një nga kompanitë. Siç u deklarua marrëveshja dje nga qeveria e Maqedonisë së Veriut me Pfizerin.
dhe ata thanë që 5.828 dozat e para do vinë në fund të muajt shkurt. Mos gaboj, o 828 o 628, nuk e di sa korekteme. Ne nuk e kemi këtë. Por ama, kryeministri dhe dje tha që javën e 3 janarit ne do fillojmë. Me gjas, këta duhet kënë arritur një marveshje, po nuk e thonë, i bie. Se nuk besoj se vjen me DL vaksina. Okay, besoj, po në që kush që ka një marveshje, nuk ka arsye pse ta mbajnë sirtare, po publike jo, ata do ta nxjerrin, ata do ta nxjerrin dhe do i bie që vaksinohemi për inat lulzimbashës. Unë nuk e di do më janë pjesë të lojës politike, e që është rëndësishme për shqiptarët dhe që të dinë kur mund të arrijë vaksina, cilë është strategia që vrisë shqiptarët në lidhje me vaksinimin, kush do jenë grupet që duhet të vaksinohen, e tjerë e tjerë. Nuk dim që të ketë një informacion publik mbi këtë, dhe në këta aspekt është punges e transparentës, si kurse ka qenë gjatë gjithë kohës menaxhimit situatës COVID. Informacioni është mbajtur centralizuar, me informacione kontradiktore, ne sot në Shqipëri nuk kemi informacion se cilat janë parametrit e testit PCR që përdoren në vendin tonë. Se sa teste bën privat, se sa teste bën në shtet, edhe këtu ka informacione kontradiktore në qëse pyetë institucione ndryshme që merren me menaxhimin e situatës. Prandaj, domthonë, qeveria ndoshta mendon edhe për pjesën e zgjedhjeve që janë në vijim, por jeta nuk duhet të jetë lidhur me zgjedhjet dhe duhet të largohemi nga kjo pjesë e propagandës që luan në jetën e njerëzve, në besimin e tij. Nëse ky është një diskutim i gjatë dhe megjithatë diskutim etik, por ne udhëhiqemi nga ish komunist dhe këta nuk është se kanë shumë të zhvilluar mëshirën, aq më tepër që nuk besojnë Zot. Por që të luash me jetët e njerëzve deri në këtë pikë, vetëm që të fitosh 10 vota më shumë në fund fare, domethënë është tazarake. Domethënë tregon një përmas shnjerëzore të atit që na udhëheq, sepse domethënë vetëm një mendje e smur, perverse mund të shkojë dot deri këtu. Po un kam ca pyetje teknike. Për shembull, mbas mbledhjes fundit që udhëheqësi ynë i ndritur bëri të oborit infektivit me personelin e spitalit, udhëroi një tufë me lule dhe mbajti një fjalim se si ti shërojnë njerëzit, u shpjegoi dhe protokollin. Tani i bie që mjekët e spitalit, të cilët duhet të jenë ndër të parët, mos të parët që do ta bëjnë, do t'i heqi nga spitali, do i çoj tek stadiumi, do i mbajë 20 minuta në përshkallët e stadiumit dhe pastaj do t'i rikthejnë në spital. Dhe i bie që me llogaritë mia me trafikun e Tiranës, që është i lakmueshëm, diku që nga një orë gjysmë, 2 orë, gjithta mjek do i lënë pacientët në fatin e tyre që të vaksinohen për vete. Keli, unë besoj që në radhë të parë duhet të rishikuar strategjia që vendi jonë duhet të ketë në lidhje me vaksinimin. Para ka një studim të Akademisë së Shkencave, ose pak nga profesor Sulçepe, që thotë që 50% e popullatës ose të zonave testuara mund të kenë arritur, mund të jenë më parë infektuar nga COVID-i. Kjo do thotë që këta persona edhe studimet të reguan, për shumë një studim në Angli, të reguan që mund të gëzojnë imunitet për të paktën 6 muaj. Dhe sigurisht që vaksinimi duhet bërë në raport me situatën epidemiologjike të COVID-it. Dhe në qëse në Tiranë, për shumë, ka arritur një nivel infekcioni mbi 50%, atëherë nuk ka nevojë për masa shtrënguese sikurse mendohet apo edhe për një vaksinim të jashtëzakonshëm të popullatës. Prandaj duhet të investuar paratë dhe testimet në mënyrë strategjike për të ndërtuar më pas strategjinë më të mirë të nevojshme edhe për vaksinimin. Unë besoj që në besimin tim grupet e para që duhen vaksinuar janë pikërisht grupet e rrezikut, pra grup moshat mbi 70 vjeç me sëmundje kronike. Kjo pasi ata janë më të rrezikuar për të zhvilluar komplikacione klinike të COVID-it dhe përpasojnë ndrimi edhe dhe vaksina, së paktën disa prej vaksinave, sikurse është ajo e AstraZeneca-s, ka treguar që apo edhe Pfizer dhe Moderna-s kanë treguar që mund të parandalojnë shtrimet spitalore dhe vdekjet edhe pse numrat janë shumë të vogël për të nxjerrë diçka një konkluzion përfundimtar. Në këtë aspekt besoj që nuk besoj se është menduar mirë që të merret një qytetar 70 vjeç me sëmundje kronike dhe të çohet më pas në stadium
ndërkohë që ambulancat mund të jenë zënë dhe nga ana tjetër kushtet nuk janë tilla për të mundësuar një kujtesë të mirë spitalor në rast të komplikacioneve. Besoj që ndoshta qeveria do ndryshojë mendim, se nuk ndoshta ka qenë një zgjim i momentit në datën 3 janar, edhe kanë thënë të bëjmë një video sikurse e ka qeveria shqiptare dhe pas një javë del me një tjetër mendim. Ndoshta nuk ka pasur lajmet mjaftueshme për të mbajtur popullatën karikuar. Tauland, në fakt, një pyetje më tepër kuriozitet se sa nëse dikush bën vaksinën e Pfizer dhe për pas disa kohësh, pas 2 javësh sa është afati që duhet bëj dozën e dytë të vaksinës. Nëse fillimisht një shtet X nuk po marr Shqipërinë, një shtet X merr doza edhe nga Pfizer edhe nga AstraZeneca dhe qëllon po them një situatë hipotetike që dikush dozën e parë bën me Pfizer dhe të dytën mund ta bëj me AstraZeneca, mund të shkaktojë ndonjë reaksion apo unë besoj që këtë duhet tregojmë me kujdesim pasi nuk ka treguar studime nuk kanë testuar një kombinim të vaksinave. Ndoshta Pfizer dhe Moderna mund të jenë mund të bëjnë kombinime, kjo për shkak sepse bazojnë në të njëjtin lloj vaksine që është RNA messenger, ndërkohë që AstraZeneca bazohet në ADN. Dhe për rrëdoj ka një tjetër mekanizm se si mund të krijoj imunitet organizmi. Në këta aspektum besoj që Shqipëria, duke pas parasysh që kapacitetet ekonomike nuk janë të ngjashme me shtetet e zhvilluara, besoj që do të shikoj për vaksina që ndoshta janë edhe më të lira ekonomikisht, sikurse për shembull Johnson & Johnson, AstraZeneca që kanë kostën të ulët $90, dhe nga ana tjetër nuk kërkojnë kushte frigoriferike të reja, por mund të aplikohet pikërisht në kushte që Shqipëria ka. Me jemi pikërisht në këtë moment teknik, pyetja fundit. Ne dim që Pfizer-i dhe edhe Moderna duhet të ruajtur në minus 7 gradë. Dhe frigorifer të tillë në Shqipëri ka vetëm ISHP-ja dhe QSUT-ja. Tani kuptohet, me që na shtek ta bëjmë stadium, këto frigorifere do i çojmë stadium, apo një vaksin mund të duroj disa orë duke dalë nga frigoriferi dhe i sa ti injektohet? Mund të duroj disa orë, mos gaboj të kute 6 orë, nuk jam i sigurt për këtë, por nga ana tjetër nuk ka nevojë pse një mjek i QSUT-s të shkojnë stadium. QSUT është qendër spitalore universitare, vaksinimi të gjithë mjekve në gjithë ato qendrat spitalore bëhet në qendrat spitalore. Dhe Po mirë e thua ti, po ka një që e di më mirë se ty këtë punë, domethënë. Un jam i sigurt që ai mund t'i japit ato bllokët e dikurshme të dekadave të majit që ti hapi gjithë secili nga një ngjyrë dhe dali parulla partia e verdhë. Domethënë nuk është ndonjë çudi, do ta bëjë këtë. Un domun thjesht do jetë një imazh tjetër i shëmtuar i vendit tonë, pasi do bëhet gallat në përjetet sociale se si menaxhohet vaksinimi i popullatës duke marrë. Ka lidhje fare më rëndësishme është. Dhe në këtë aspekt unë besoj që është veprim i nxituar. Në qoftë se qeveria shqiptare, sikurse thot, ka investuar dhe ka ndërtuar qendra spitalore të niveleve dhe standarde evropiane, nuk ka nevojë pse të shkojnë në stadium. Pastaj të reflektojnë në qoftë se ajo që ai thot është e drejtë. Nesën, si përfundim, Tauland, unë uroj dhe kam një lloj bindje që ky e ka arritur një marrëveshje, sepse nuk besoj se pret doza për të filluar vaksinimin me DL. Po, do të kemi parasysh edhe diçka, sepse përmendëm që janë 5000 vaksina në fund shkurtit për Maqedoninë, 5000 vaksina për popullatën e Shqipërisë 2.8 milion. Ndërkohë që duhet dhënë 2 doza, nuk janë asgjë, se edhe Serbia për shkak ne pretendojmë që do ta fillojmë me 10000 ca doza. Domethënë ne kemi bërë deklaruar këtë shifër. Gjë që nuk kemi deklaruar është me kë kompani, me kë e kemi lidhur kur fillojmë etj etj. Me siguri këto do jenë si ai prestigjatori që nxjerr lepurin nga kapelja dhe Edi Rama e ka bërë shpesh. Ose ndoshta nuk do marrim vesh kush llojin e vaksinës. Ndoshta, ore, mund të jetë edhe një vaksinë që e ka bërë Akademia e Shkencave, i është futur punës dhe e ka bërë. Ne nuk e dimë të gjë, domethënë. Por këto janë gjëra gjitha për të parë. Për mua ka rëndësi që të filloj vaksinimi dhe njerëzit shpëtojnë, qoftë kjo edhe brenda megalomanisë të këtij njeriu, por të shërbejmë njerëzve dhe uroj që njerëzit vaksinohen mbas nevojave, grup moshave dhe kështu me radhë, dhe jo mbas biografisë se i biqi nana ime mos ta bëj kurrë vaksinën se nuk shkoi unë mirë me qeverinë.
Dhe më në kjo është gjithë ideja. Ja, jam shumë dakord. Unë besoj që sigur se përmënda, grup moshat e rrezikuara duhet jenë ato që duhet vaksinohen në fillim, me mjekët duhet parë edhe me kujtes. Kjo për shkak sepse vaksinat shkaktojnë dhe efekte anësore dhe një pjesë e mjekëve mund ose atyre që vaksinohen mund të paraqesin simptoma ngjashme me gripin dhe vaksinat nuk kanë treguar që parandalojnë transmetimin, duke pasur parasysh që vendi jon ka një numër të kufizuar mjekësh, ndoshta strategjia duhet të rishikuar dhe duhet rimentuar. Për mendimin tim, grup moshat më të rrezikuara duhet jenë ato që duhet vaksinohen fillimisht, pasi kjo mund të uli jo vetëm mbi ngarkesën spitalore, por edhe vdekshmëri. Taulant, falenderoj shumë, edhe njerë, ngulmoj dhe them, të filloj vaksinimit, shpëtoj njerëzit, qoftë edhe brënda këti teatri absurd, se në fund fare, unë do kemë pas pak Bujar Kapexhiun, dhe ai ka vite e vite tëra që e kanë nxjerrë mbretin Lakuriq dhe i thot je Lakuriq o vllai, i thot jam i veshur bukur. Domethënë prandaj leta bëj mbreti Lakuriq edhe këtë gjë. Tung, miru pafshim. Përshëndesim. Miru pafshim. Kursi i këmbimit Bujar Kapexhiu, nderi kombit, por dhe nderi i gazetarisë shqiptare dhe i artit shqiptar. Vetëm pas pak.